Namin e shqiptarve për shtëpi bari në Angli e kanë zbeur urdisi disa shtetas anglez të cilët kanë zgjedhur breg detin e jugu të vendit tonë për të shqitur drograt forta është era e dytë që në pak ditë arrestohen anglez që në Shqipëri si turist dhe shpërndajnë lëndë narkotike të shtunën gjatë operacionit parts 2. Dy të rinë, 38 dhe 28 vjeqë nga Londra janë daluar nga policia në dërmi. Ata kanë pasur me vete 37 doza, gama hidroksi që konsiderohen si drogra të forta sintetike. Disa ditë më parë, po në dërmi u arestuan dy angles të tjerë të, tjer, të cilët shistin e për lokalet e plajit, kokain, ekstazi dhe kanabis. Gjetë kontrolit, policia ju gjeti dhe shumë atëm dhe aparash në pound dhe lek.